e dytë për sot, shpreha e thyesave në përqindje në faqen 123. Ju do të shndroni thyesat e ndryshme në përqindje dhe anasjelltas, do të shkruani njëkohësisht si përqindje dhe thyes vlerat e dhëna. Kujtojmë çfarë është përqindja, është një lloj thyese me emërues 100. Si mund të shkruhet përqindja? Shkruhet si numër dhjetor, edhe si thyese. Shembull, 23% që ndryshe si shkruhet 23 te 100, po ndryshe tjetër 0.23. Shikojmë të gjejmë përqindjen kur një shkollë ka 120 nxënës dhe një e dyta e tyre ose gjysma janë vajza. Sa përqind janë vajza? Direkt 50%, sepse një e dyta do thot gjysma, gjysma do thot 50% e shprehur në përqindje. Po shikojmë rast tjetër. Ne dim që dhe 3 të katërtat na jep 75% ose 3 çerek. Por të shikojmë se si mund ta bëjmë me llogaritje këtë gjë. 3 të katërtat e 200 nxënësve marrin pjesë në garat sportive. Sa përqindje nxënësve marrin pjesë në garat sportive, pra të kthejmë 3 të katërtat në përqindje. Do të thotë të kthejmë 3 të katërtat në një thyes me emërues 100. Do të thotë që të shumëzojmë 4-ën me 3 që të bëhet 100, me 25 dhe bëhet 100. Atëherë dhe numëruesi 3-shi do shumëzohet me 25 dhe hapi 75. Atëherë 75 të 100 ose 75%. Pra 3 të katërtat e 200 do thotë 75% e nxënësve. Shikojmë librin. Shikojmë shembullin. Ti mund të shkruash thyesat si përqindje duke gjetur një thyes të barabart me të por me emërues 100. Pra gjithmonë duhet kthyer emëruesin 100. Shikoni pak një e dyta për ta kthyer në përqindje. Ne e dim 50%, po të shikojmë si veprohet. 2-shi që të bëhet 100 shumëzohet me 50. Edhe 1-shi shumëzohet me 50, 50 të qindat ose 50%. Kujdes tani ushtrimi 1. Nuk është i lehtë për të punuar me elaps sepse ka imtësira që duhen bërë në fletore. Shikojni pak. Se dhe unë e nisa në libër, por jo, përfundova në fletore pastaj, sepse janë 4 pika që do bëhen për secilën nga kutit katrorët që ju shikoni. Shkruaj për secilin katror përqindjen e pjesës së ngjyrosur me jeshile. Ktu sa kemi të ngjyrosur me jeshile? 50% te katrori i parë, te katrori i dytë me jeshile 90%, te katrori i tretë me jeshile 5%, te katrori i katërt me jeshile 30%. Shkojmë me pikën B. Thyesën që tregon pjesën e ngjyrosur me jeshile tani në formë thyese. Në formë thyese çfarë është kjo? 50 të 100-tat ose 1 e dyta gjysma. Këtu 90 të 100-tat ose 90 të 10-tat, po ta thjeshtojmë. 5 të 100-tat, 30 të 100-tat, iku dhe pika B, pika C. Përqindjen e pjesës së ngjyrosur me blu. Sa përqind është me blu? 50%. Sa përqind është me blu? 10% me blu. 95% me blu. Sa përqind? 70%. Shkojmë te pika D. Thyesën që tregon pjesën e ngjyrosur me blu. 1 e dyta, pjesën e ngjyrosur me blu. Tjetër, 10 të 100-tat ngjyrosur me blu. 95 të 100-tat ngjyrosur me blu dhe 70 të 100-tat ngjyrosur me blu. Ushtrimi 2. Etiketat e rrobave tregojnë përqindjen e çdo materiali që është përdorur për t'i prodhuar, gjej përqindjen pranë bukut në çdo veshje, pra që shuma dal 100. 50% edhe sa duhet 50%. 25, 12 kush mungon që t'i japin 100-ën 63-shi. 3, 97 që të bëhet 100. 80, 15 na mungon dhe pesa që të na vesh shuma 100. Dhe 90, 2 dhe 8 që të bëhet shuma 100. Pastaj pika B, shkruaj me thyes pjesën që tregon pambukun për çdo veshje. 50%, 50% ose 1 e dyta. 63%. 97%, 5%, 55% dhe 90% të qindat, se thash për